Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Ja, se çfarë ndodh organizmit tuaj kur hani sheg me stomakun bosh, do të ngeleni pa fjalë. Shega është një nga ushqimet më të shëndetshme dhe më të mira për organizmin ton. Antioksidantët të shega mbrojnë shëndetin e zemrës, uljen dhe luftojnë radikalet e lira, që shkaktojnë dëmet e rënda në qelizat tona. Shega është një nga frutat që rekomandohet për uljen e tensionit të gjakut dhe kolesterolit të keq. Ajo gjithashtu parandalon sëmundje si që është anemia. Shega ndihmon për të mbajtur nën kontroll problemet e moshës, si që janë rrudhat, dhe jep njerëzve një lëkurë më rinore dhe plot me shkëlqim. Ky frut i parajsës lufton shenjat e depresionit, sidomos te gratë. Nga ana tjetër, shega ndihmon me tretjen. Ajo mban sistemin tretës të shëndetshëm për shkak të niveleve të larta të fibrave. Ngrënia e një shege çdo ditë është alternativa e duhur për të marrë fibra, se ky frut plotëson 45% të dozës rekomanduar ditore. Shumë njerëz e hanë shegën me stomakun bosh, megjithatë organizmi i çdo individi është krejtësisht unik. Në stomak gjenden miliarda mikroorganizma. Numri dhe dhoi i tyre është në varësi jo vetëm të organizmit, por edhe të ndërveprimit me ushqimet. Për më tepër, stili jetës, shëndeti, metabolizmi të tjerëve ka një rol ndikues në përthithjen e vlerave të shegës. Ky rregull vlen sidomos në rastet kur ajo konsumohet me stomakun bosh. Ekspertët rekomandojnë që njerëzit që janë në shegën me stomakun bosh duhet të tregojnë vigjilent ndaj efekteve të mundshme anësore. Vigjilenca është e nevojshme sepse efektet anësore mund të shfaqen 2-3 ditë pas ngrënjes. Për këtë arsye rekomandohet që njerëzit që duhen të hanë shegë me stomakun bosh duhet të nisin këto 3 ditë me hapat ngadalë. Shega si dhe shumë fruta të tjerë përmbajnë shumë sheqer. Për pasoj, diabetikët duhet të tregojnë kujdes me shegën dhe me sasinë e konsumuar të saj, nëse benefitet nuk donit që t'i ktheni në dëme. Të mirat që vijnë kur hani shegë janë të provuara shkencërisht. Shegët kanë aftësinë të mbrojnë shëndetin dhe të ofrojnë shumë përfitime unike për ne. Librat e shenjtë të besimeve të ndryshme kanë përshkruar shegën si fruti që t'i jep jetë. Shega i përmban të rësisht reputacionit të mirë të saj, sepse si frut nuk ka të sharë dhe arrin të parandalojë të shërojë shumë probleme të rënda shëndetësore. Të mirat që vijnë nga konsumimi i shegës janë të provuara shkencërisht dhe përfshihet aftësia për të mbrojtur zemrën dhe trurin, por edhe për të luftuar sëmundjet të rënda. Të dhëna shkencore të cilave po referohemi thonë se kur hani shegë çdo ditë, do të ulni rrezikun e shfaqjes së sëmundjeve, veçanërisht ato të gjirit dhe ato të prostatës. Vetëm 30 minuta pas ngrënjes së shegës, aktiviteti ynë rritet me 32%. Shega shuan etjen, nxitoreksin dhe përmirëson tretjen e ushqimeve. Shega arrin të pengoj prodhimin e estrogenit dhe pakëson rrezikun e shfaqjes së sëmundjeve të gjirit. Studimet kanë treguar se konsumimi ditor i shegës ul nivelin e inflamacionit të prostatës që hap rrugën drejt shfaqjes së sëmundjeve. Shega ka aftësi të parandalojë rritjen e sëmundjeve. Studime shkencore kanë treguar se vaji esenciali i kokrave të shegës, lëngut dhe ekstraktit të saj i detyron qelizat kancerogjene të vetë shkatrohen. Lëngu dhe ekstraktet nuk kanë të njëjtin ndikim të qelizat të shëndetshme. Kjo do të thotë se duke ngrënë çdo ditë, fruti mund t'ju vijë në ndihmë në parandalimin e sëmundjeve. Shega ju furnizon me vitaminën C, që është kaq e domosdoshme për këtë situatë gripi dhe virozash që jemi. Lëngu i shegës mbron kolesterolin e mirë nga oksidimi dhe rrjedhimisht e mban zemrën të sigurt. Shega është një burim shumë i mirë i polifenoleve, antioksidant të fuqishëm që parandalojnë radikalet e lira dhe dëmet e tyre në enët e gjakut. Një studim shkencor zbuloi se konsumimi 2 gramëve të ekstraktit të shegës në ditë rri me këmbë kujtesën të njerëzit që ishin nënshtruar ndërhyrjeve kirurgjikale. Një tjetër studim zbuloi se njerëzit që pinë lëng shege çdo ditë ishin më të kthjellët dhe me një kujtesë më të mirë. Pirja e shpeshtë e lëngut të shegës ose ngrënia e frutave ka ndikime shumë të forta te kujtesa e të moshuarve dhe i mbron ata nga sëmundja e Alzheimerit. Të gjitha këto sekrete të këtij fruti të lashtë e bëjnë shegën të domosdoshme në regjimin tuaj ushqimor të përditshëm. Shega ju bën më të zhdërvjellët. Ajo forcon sistemin imunitar dhe ju furnizon me vitaminën C. Mbron mishrat e dhëmbëve dhe pastron bakteriet.
përmirëson tretjen, ndihmon në trajtimin e artritit dhe dhimbjeve të kyçeve. Ajo ul tensionin e gjakut, ul stresin. Këshillohet të hani shegët të freskët sa më shpesh që të përfitoni fuqinë shëruese të tyre. Trupi juaj në fund do ju falenderojë nga benefitet të cilat do t'i jepni organizmit tuaj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqët e tu. Konfirmimet e fundi shkencore si pas të cilave i referohemi, bura dhe gratë që pinë një gotë me lëngshege për 2 javë, përjetojnë në një rritje të hormoneve që nxisin energji dhe qarkullim të vrullshëm të gjakut. Një studim i kryer nga Universiteti Queen në Edinburgh konfirmoi se lëngu i shegës funksionon si një pije energjike krejt natyrale. Për të arritur në këtë konkluzion, shkencëtarët analizuan performancën dhe të dhënat e një grupi të personave nga mosha 21 deri në moshën 64 vjeç. Në fund të studimit, të gjithë pjesëmarrësit patën një rritje të ushqyesve që janë të dobishëm në balancimin e hormonave, plus vitalitetin e përgjithshëm. Përveç rregullimit hormonal, studimi realizoi edhe rritjen e hormoneve të mira dhe energjisë, sidomos për organizmin. Shega dhe lëngu i saj bëjnë mrekulli për nivelet e hormoneve si testosteroni tek meshkujt dhe estrogeni tek femrat. Testosteroni ndihmon në përmirësimin e humorit dhe të kujtesës. Pas pirjes 2 javore të këtij lëngu, niveli i këtij hormoni rritet me 16 deri në 30%. Pjesëmarrësit treguan se ishin në humor të mirë dhe ndjenjat e tyre negative ishin shuar. Estrogeni është një hormon shumë i nevojshëm për trupin e çdo femre për të qëndruar të fortë, energjik dhe me një cikël të shëndetshëm. Sipas të dhënave, studimet e mëparshme mbi rolin e lëngut të shegës kanë veçuar rëndësinë e tij për shëndetin e zemrës dhe qarkullimin e gjakut. Ky superfrut lufton disa forma të sëmundjeve, lehtëson simptomat e osteoartritit dhe kuron probleme me stomakun. Ajo është i pasur me shumë antioksidant, vitamina dhe minerale të cilat përmirësojnë shëndetin e njeriut nga kokat e këmbët. Rekomandohet pirja e një gote 250 ml lëngshege çdo ditë për të pasur përfitime afatgjata. Deri më tani ekspertët tregojnë se nuk nevojitet një dozë standarde ditore lëngut të shegës. Me paraforsi, një sasi prej 350 ml lëngshege në ditë është jo vetëm e shëndetshme, por edhe sigurt për shëndetin. Megjithatë, është e rëndësishme të siguroheni që lëngun ta pini 100% nga shegët e pastra dhe jo gatime me sheqer në të shtuar, pasi kështu do të rrisni dëmet në organizmin tuaj. Shega i bën shumë mirë shëndetit të lëkurës, ajo është e pasur me vitaminën C. Shega favorizon krijimin e kolagjenit, substancë esenciale për të patur lëkurë elastike dhe për të luftuar rrullat nga niveli antioksidantëve në këtë frut, që ndihmojnë të luftoni kundër stresit. Shegët janë të mira në luftën kundër dehidratimit, falë aftësive të tyre të shumta favorizuese, largojnë ujrat e tepërt nga trupi, po kështu në të njëjtën kohë eliminojnë fryrjet edhe rëndesat në stomak, duke stimuluar qarkullimet të mirë të gjakut dhe largimin e ujrave të tepërt nga trupi. Fruti shegës është një aleat i bukur, kjo falë pranisës antioksidantëve, të cilën ndihmojnë në frenimin e procesit të plakjes së qelizave. Ullëhequr nga radikalet e lira, këto të fundit janë substanca që formohen gjatë proceseve të ndryshme metabolike të organizmit për shkak të mënyrës së jetës jo të duhur. Sikurse është një dietë ushqimore e pasur me yndyra, sheqer, alkool, duan dhe jeta sedentare. Shega favorizon shëndetin e aparatit tretës. Falë aftësive diuretike, shega mban të shëndetshme dhe mirë funksionues aparatin tretës. Gjithashtu në shegë gjenden edhe potasium, falë të cilit organizmi ndihmon në nxjerrjen jashtë e elmeve që prodhohen në trup. Ajo ndihmon në ruajtjen e ekuilibrit hormonal. Hormonet janë në substanca kimike që rregullojnë një shumëllojshmëri të fiziologjisë dhe të sjelljes, duke përfshirë edhe tretjen, metabolizmin, frymëmarrjen, funksionet e indeve, perceptimin dijor, ushqimet, megji, stresin, rritjen dhe zhvillimin, riparimin e kockave të tjera. Ne kemi shumë hormone, disa prej tyre janë më të rëndësishme. Në të njëjtën kohë, mbajtja e ekuilibrit të hormoneve është shumë i rëndësishëm, sepse prishja e ekuilibrit hormonal çon në një sër shqetësimesh, deri në shkaktimin e sëmundjeve të shumta. Shegët luftojnë hipertensionin, tensionin e lartë të gjakut dhe shumë probleme të tjera të cilat lidhen me këtë problem.
Pasi ta dëgjonit këtë video, dhe juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.